Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në turin e prezantimeve të kandidatëve të djathtë për zgjedhjet e 21 qershorit është ndalur në bashkinë Konispol ku ka prezantuar si kandidat Malo Myrtajn. Pas prezantimit të kandidatit, kreu opozitës është ndalur në një takim me banorët e fshatit Zarr, të cilët i kanë shprehur shqetësimin për mungesën e subvencioneve, ndër prerjen e ndihmës ekonomike e tjerë. Kam marr fare as subvencione, as pokemik, do të hash fiqit on një lafi urt popullor. I peshin 6 milion për hektar, tani më nuk i bën. Këtu në fshatit ton janë 60 hektar tokë përmbytur dhe janë 36 familje pa tokë fare. Na e merr kotua në mënyrë pa drejtë. U kam 2 fëmijë. Partia vata në komision, edhe ajo komisionit më qoj për Tiran. U kam di fëmijë, jam njeri sa kap me një këmë, ku ta ha. Mirë janë dimë sociale 99.000 lekë dhe atë më aprevan. Pas Konispolit, Krye Demokrati Basha ka shkuar në Sarandë ku ka prezantuar kandidatin Kreshnik Bozho. Basha ka theksuar se teksa qytetarët janë në kufit e mbjetesës dhe si të vetë në zgjidhje shojnë emigrimin, kryeministri është kthyer në një turist që çdo fundjavë breth rrugëve të Evropës. Kjo qeverisja ka marrë trajtat e pashpirtësisë në mënyrën se si godet më të pamundurit, duke i urritur taksat e duke bler palma, duke i urritur çmimin e energjisë e duke ndërtuar kulla korrupsioni, duke i ushembur të pamundurve, djersën dhe gjakun, e duke i lartësuar sarajet e tyre nga surreli i dajtit me Qiparo. Populli refugjat, kryeministri turist. Edi Rama është kryeministri turist i një populli refugjat. Kreu opozitës ka shkuar edhe në Delvin, ku ka prezentuar kandidatin Durim Alibani. Leti ngrin duart ata që paguajnë faturën e energjisë më pak, se para një vit apo para dy vjetësh. Kush është futur në punë vitin e fundit të ngrejt dorën? Kam 4 libreza të pushuar nga puna, 4 të pushkatuar ekonomikisht nga kjo qeveri, tur të kenë. Kryetari Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezentuar dhe kandidatin e djathtë në Libohov, Altin Çoli.